Dashi, dita e sotme nis më qetë se sa e djeshmja dhe ju do ndjeni më energjik, gati të përballeni me çdo sfidë që shfaqet. Kur jeni në një marrëdhënie, partneri do qëndrojë pranë jush pa ndalur dhe do bëjë çmos për t'u plotësuar dëshirat më të fshehta. Mesdita sjell valë të reja emocioni që rriten me çdo çast dhe ju mbushin me pasion. Beqarët do ndjejnë një tërheqje të papërmbajtshme nga dikush të veçantë dhe nuk do hezitojnë të fillojnë një histori plot zjarr. Në punë, ka ardhur koha të flisni me shefat për një ngritje rroge, duke treguar arsyet që e mbështesin kërkesën tuaj. Mbani durimin dhe prisni përgjigjen e tyre me qetësi të plotë. Në financa, prisni një përparim rënësor dhe pozitiv që do rregullojë bilancin tuaj. Demi, rjet hapin sot dyrë të reja për ju dhe do ndjeni rëndësinë e çdo mundësie që shfaqet, më të fortë se zakonisht. Kur keni një lidhje, do përjetoni momente të paharrueshme dhe surpriza që ndriçojnë marrëdhënien tuaj. Përkundër çdo pasigurie, do komunikoni hapur dhe me zë të lartë, duke shprehur çdo ndjenjë dhe ide që ju vjen në mendje. Ju beqarët do ndjeheni plot entuziazëm sapo të takoni dik pastite, duke përhapur energjinë tuaj pozitive. Në punë, situata do jetë e qëndrueshme dhe e begat, me rezultate që ju mbushin me krenari. Do keni një ndjenjë përmbushjeje në çdo projekt që merrni përsipër. Sidoqoftë, në planin financiar duhet të tregoheni të kujdesshëm, sepse ndikimet e jashtme mund të sjellin vështirësi. Binjakët, gjatë kësaj dite do dhuroni gjithë energjinë tuaj për të arritur qëllimet dhe do triumfoni me sukses mbi pritshmëritë. Për ju të dashuruarit, sot sjell ndryshime pozitive dhe një intensitet të ri në marrëdhënie që ju bën të adhuroni partnerin edhe më shumë. Do zbuloni anë të reja të tij që ju lën pa frymë dhe thellojnë lidhjen. Beqarët nuk do duan të ndryshojnë asgjë për tani dhe do refuzojnë stesa që nuk I përputhen me ritmin tuaj. Në punë do merrni shansin për të treguar aftësi dhe do habitni të gjithë mejtet tuaja të guximshme. Do qëndroni larg njerëzve ziliqar që përpiqen t'ju pengojnë. Financat kërkojnë maturë, shmangni rreziqet e panevojshme për të mos spenduar më vonë. Daforia. Sot mund të ndiheni pak të trazuar dhe të tensionuar, sikur asgjë nuk po ecën sipas planit. Megjithatë, për të dashuruarit, presioni I jashtëm nuk do ju ndalojë të ndiqni zemrën dhe të veproni sipas dëshirës. Partneri do jetë I sinqert dhe do ju surprizojë me gjeste të veçanta që rikthejnë buzëqeshjen. Beqarët mund të hasin vështirësi në flirt, duke humbur mundësi të vlefshme, prandaj tregohuni më të drejtë për drejtë. Në punë, profesionistët dhe aftësitë tuaja do ndezin zili tek të tjerët, por mos lejoni që t'ju pengojnë. Buxheti do përmirësohet ndjeshëm dhe financat do normalizohen shpejt, duke ju lejuar të ndjeheni më të sigurt. Luani. Intuita juaj është në maja sot dhe do dini të gjeni rrugën drejt çdo qëllimi që dëshironi. Edhe në situata të ndërlikuara, zgjedhjet tuaja do jenë të sakta dhe me efekt të menjëhershëm. Për të dashuruarit, dita sjell emocione të forta dhe do harroni çdo problem që keni kaluar. Beqarët mund të mos jenë ende gati për një lidhje, por miqtë tuaj do kujdesen që të mos mërziteni. Në punë, edhe nëse ndjeni dëshirë për të dorëzuar, mbështetja e shokëve do ju mbajë në rrugën e suksesit. Me bashkëpunim të ngushtë me ta, do arrini objektivat e vendosura. Megjithatë, buxhetin do e gjeni të vështirë për të ekuilibruar plotësisht sot. Virgjëresha. Sot mund të hezitoni të bëni lëvizje të duhura, megjithse intuita juaj ju thotë ndryshe. Planetet janë në favorin tuaj dhe ju ofrojnë mbështetje të plotë. Nëse keni një marrëdhënie, mos nguroni të diskutoni çdo çështje me partnerin, sepse dialogu do forcojë lidhjen në mënyrë të mahnitshme. Komunikimi I sinqert do ju ndihmojë të kuptoni më thellë njëri tjetrin. Beqarët këshillohen të mos nxitohen, pasi rreziqet e panevojshme mund t'ua shqetësojnë zemrën. Në punë, përpjekjet e deritanishme do japin frytet e pritura dhe përkushtimi juaj do vlerësohet nga të gjithë. Financat do jenë të mira, por mos I rrezikoni kursimet me investime të pamatura. Dashuria. Kujdes, sot ka rrezik gabimesh që mund t'ju çojnë në një rrugë jo të dëshiruar. Në marrëdhënien tuaj, debatet për tema të ndjeshme mund të ndezin tensione dhe të shkaktojnë fjalë të ashpra. Beqarët do ndihen më mirë duke ndjekur intuitën dhe duke vepruar me maturi. Në punë, dëgjojini këshillat e kolegëve me përvojë, sepse urtësia e tyre mund t'ju mbajë larg gabimeve. Financat do qëndrojnë relativisht të balancuara gjatë gjithë ditës dhe mbështetja e familjarëve do rezultojë e çmuar për stabilitetin tuaj. Akrepi. Gjatë kësaj dite do kërkoni natyrshëm të zgjeroni rrethet shoqërore dhe me pak përpjekje do arrini sukses në çdo takim. Të dashuruarit do përjetojnë qetësi dhe harmoni, duke I kushtuar më shumë kohë njëri tjetrit dhe duke ndjerë emocione të thella.
Për beqarët, mjollit e rastësishme kanë potencialin të shndërrohen në histori të veçanta dashurie. Në punë, bashkëpunimi me kolegët do jetë çelësi i suksesit, pasi mbështetja e tyre ju ndihmon të ecni përpara. Në financa, fati do jetë në anën tuaj, duke shpërblyer përpjekjet tuaja dhe duke ju lejuar të ndihmoni edhe familjarët në nevojë. Shigjetari. Sot do veproni me stil dhe do përmbushni çdo detyrë me përpikmëri, duke parë se shumë projekte lulëzojnë. Në marrëdhëniet tuaja, marrëdhënia me partnerin forcohet thellësisht dhe komunikimi me shikim ju bën të mendoni në harmoni për çdo hap. Beqarët këshillohen të mos nisin asnjë lëvizje, sepse yjet nuk janë në fakt për fillime të reja. Në punë, surprizat pozitive nga shefat do rrisin motivimin tuaj dhe do ju nxithin të synoni më lart. Kur vlerësohesh, çdo përpjekje bëhet edhe më e dëshirueshme. Në planin financiar, duhet të vendosni rregulla më strikte për të mbajtur situatën nën kontroll. Britsjapi. Pavarësisht përpjekjeve, sot mund të ndiheni pak pa motivim dhe pa inspirim për të arritur objektivat që keni vendosur. Për të dashuruarit, rutina mund të zhgënjej, por nuk do nguroni të vlerësoni çdo moment të përbashkët. Edhe pse ndiheni të lodhur, nuk do ndërmerrni hapa drastik për të ndryshuar gjërat. Beqarët do kenë një ditë të ngarkuar me takime interesante, duke zgjeruar horizontet e tyre sociale. Në punë, sfidat mund t'ju bllokojnë pas shumë përpjekjesh, por mos u dorëzoni. Menaxhimi i kujdesshëm i buxhetit do jetë thelbësor për të mbajtur ekuilibrin financiar. Ujori. Ka ardhur koha të nxjerrësh në pa talente gjatë kësaj dite për të prekur majat që synon. Në marrëdhënie, fantazia dhe kreativiteti do ruajnë flakën e pasionit dhe do forcojnë lidhjen pa asnjë problem. Beqarët do të joshin vazhdimisht, por nuk do gjejnë momentin e përshtatshëm për të nisur një lidhje të qëndrueshme. Në punë, një revolucion i vërtet do përfshi planet tuaja dhe mund t'ju propozohet një post i ri me përgjegjësi të larta. Në financa, vetëm një politikë e rreth kursimit do sigurojë që gjendja të mbetet e qëndrueshme dhe e kënaqshme. Peshqit. Gjatë gjithë ditës mund të përballeni me pakënaqësi dhe debate të vogla me njerëzit përreth. Në marrëdhënie, pasioni mund të jetë më i ulët, por mos harroni se dialogu i hapur zgjidh çdo keqkuptim. Beqarët mund të ndihen paksa të dëshpëruar në kërkim të princit të kaltër, por durimi do shpërblejë më vonë. Në punë do keni përgjegjësi të mëdha dhe ndoshta nuk do arrini të përfundoni detyrat brenda afatit, duke kërkuar më shumë kohë. Në planin financiar, përballeni me probleme të vogla, por asgjë që të kërkojë alarmim të tepërt. Përshëndetje, nëse kjo është hera e parë që ndodheni në kanalin ton, ju lutem subscribe, mos harroni të klikoni zilen që të informoheni të parët për videon e fundit. Faleminderit!